joms kompozë si lloj problematike që kanë kërkuar njerëzit sqarime, i kanë sqaruar edhe kaq. Sqarime për çfarë, për shembull? Për çdo aspekt, edhe me sportin, se s'ka mundësi si lloj problematike tjetër. Kush ka pas në sqarime kanë sqaruar. Dyshoni se kjo lidhet me aktivizimin e lojtarëve tek vllaznia ose futjen e personave të tjerë tek vllaznia? Jam mund tutem. Un jam personi përgjegjës. Për me vajtën e punës, formacionin e bën edhe stafi teknik bashkë me dhëtojnë së përte. Gjëgja është bën, bashkë për strukturë që këna në tukën e futbolë në vaznija. Unë kam kërë një detërum me përcu për pjesa të drejtusve të klubit. Keni një apel ndaj... Një loj presioni që ju kërgoni nga administratori klubit vaznija? Ju trem kjo? Unë, ja, absolutisht dhe të vazhdej të pjuen edhe të tjerë. Edhe sot të jemi në Nation Group. Të marë pjesë, në marë në 7 maj që zhvojtë me të vëtën. Në është dhe jetën të me të përgjithme. Me qënë se të vaznia ka patur vazhdimisht të tila probleme se përket presioneve, keni një apel ndër organeve drejtësis për të mbyllur një herë mirë këtë kapitull të kjo skuadrë? Unë mendoj që kjo nuk pa fol organet kompetente në asë këtë i ven një etiket. Nëse është në marrëdhënie me sportit, mendoj që njerëzit kriminalet apo çdo pjesë e strukturës kriminale dhe të mendoj të largë sportit, dhe të lojtë qytetin e Shkodrës bajtë sportin në jetën e vetë sportive, sepse kjo qytet ka nevojsh për shumë gjana. Ju trem kjo ngjarje? Absolutisht, ja. Absolutisht, ja. Të vazhdoj që në atë jetin të me të përdiqme, aktivitetin për i vetë familje së teme, që nuk më trem, nësi që në Shkodër më kanë përdiqme, në Tiranë e gjithu. Qëfar do të thotë kjo? Asi gjo. Jëmë një i djetë, edhe mos të ngjarje. Falemderit. Një lutë. Unë në mërova nga media, në erdhëm një herë, se kam qenë afër, bëjtë kam dëgjuar në se prej një vetë një orë. Unë besoj që duhet i lëm vendin grupeve të punës, sepse të rëndëja që janë nisur, për të bërë një vlerësim të saktë, një verifikim i paraprakti, dhe pastaj kuptohet në varësi të asaj që fazat të verifikojnë dhe duhet të bëhen kërkime dhe një dhe shumë moral, dhe bërë të mundur në gjarën e tri të vërtetë. Në shpesoj që mos jetë diçka e tjilë, e shpesoj shumë, në emën të gjithë të gjithë të sigurin që në. Askush, në që në një të do, që të ketë probleme, feshtë. Nga në tjetër, besoj që në ditën e sotme dhe duhet të bëjmë vëndin për punuar të gjithë forcave të policisë, grupit rënea, të gjithë grupit vetimore në mënyrë që të kërën dhe vëndin e para. Kjo si një kërkesë, jo vetëm si kërëtare bashkës e shkotrës, por edhe si qytetare, si shtetare, si një njeri që jeton qdo ditë këtu, si kusë gjithë qytetare të tjerë, si kusë të të në bëjtë, të gjithë të bëjmë dhe t'ju ndër të bëjmë të mund dhe që Nuk është diçka e re tek vllaznia, presionet dhe kërcënimet, çfarë është bërë në gjithë këto kohë, dini që ju edhe ju keni. Do të mendoj që do duhet të gjithë të presim rezultatet pa shkuar në përfundime, sepse vetëm në atë rast ne mund të flasim pastaj dhe të nxjerrim ato problematikat nëse ka të tjera. Ju keni marrë shqetësimin që kësaj kohe? Nuk ka pasur shqetësime, ju them të drejtën. Nuk mendoj që në këto kohë i dhe strukturëve, se ka një curi pozitive dhe gjithë strukturë, se dhe menageriale, por edhe sportive teknike, por të mos fyrë pas taj me detajme në dëse që duhet presim punën që po bënë policia, dhe duhet presim punën që po bënë grupet e timore, dhe neja, për tjeshtë, ata që do të vinë të kështë për të vlerësuar. Nuk duhet të ngutimi, për të shkuar drejtë për të vlerësuar. Me të vjemi këtu, dhe ajo që po, në që të të vlerë, është një situatë që në qytetin e Shkodrës nuk është të qëtë. Kjo, ju përngjarin atë që vlerësohet para praktisht të, por unë e kam thëndoj para disa ditë, është përngjarin që ndodhin ditë pas dite, e menoj që kjo në shqetësën të. E keni evidentuar disa herë situatën kriminale dhe atë që farë po kalonë Shkodra, keni patur kontakte me drituës lartë policisë, qoftë edhe me ministrin dhe brëndshën, cila ka qënë përgjigje e tyre, me qënë se edhe me thirje publike jeni drejtuar? E besot, ne komunikojmë në vazhdimësi me drejtuesit e policisë në Shkodër, jam përpjekur dhe përpiqem të mbështes, edhe sot kam pasur një komunikim me drejtorin i cili më informoi në fakt për punën që do duhet të kryhet nga forcat e specializuara për vlerësimin e situatës. Mendoj që do duhet i lëm teknicienët të bëjnë punën e duhur dhe kjo është ajo kërkesa specifike që unë kam.
në emën të ligjit dhe në emën të sigurisë në qytetin e Shkodrës. A mund na shpjegoni çfarë ndodh tek vllaznia sepse nuk është rasti i parë. Pra në fushën e Stërvitjes ju e dini që janë nxjerr armë tre njerëz, ishte njëri te Marmucun. Ishte njëri Jagimcane e shkapur për fytyt tek fusha e Stërvitjes nga lojtar për pretendime të ndryshme. Ernest Gjoka po ashtu tentativë për ta thirrur dhe sot vjen tek kjo ngjarje. Çfarë ndodh tek vllaznia? Ku do të vendosen ti gatë? Në rastet sot nuk ka një problematikë të tillë vllaznia, përkundrazit. Ka një formë pjesë pozitive, grupi, puna, serioziteti, marrëdhënie me tifozërin, punë serioze. Nuk kemi më parë. Sigurisht ngjarje të çështa për punën. Janë të kanë qenë të papresidenta. Di që qoftë policia e shtetit, hetimi, por edhe vendimet për kace që janë marrë në organet që ligjë zbatuese, nuk kanë sa dhe dritë ngjarje. Dhe kjo sigurisht peshon, edhe peshon për atë që ka qenë atë kohë, peshon mbi drejtësinë, peshon mbi të gjitha ato që duhet kishin kryer punën e vet në mënyrë teknike. Prandaj mendoj që për rastin ngjarjen sot le të presim atë çfarë duhet të vlerësojnë teknikisht. Pastaj do të jemi këtu për sërish të diskutuar. Nuk është çështje për të bërë deklarata, nuk mendoj që jemi në kuadër të një deklarate politike. Përsa kohë që bëhet fjalë për sigurinë e njerëzve dhe për rendin. Ju trem kjo sot është 101 vjetori i vllaznisë në Adimin. Do është edhe ironikisht 16 vjet. Ne jetojmë në Shkodër çdo ditë, ne jemi njerëz të lirë, punojmë në mënyrë të rregullt, të ndershme, mendoj që kjo është po themi çfarë duhet të quaj ama më të qishme që qyteti Shkodër ka, me përfaqësuesit e vetë në një dhe një që punojnë. Faleminderit. Përfshirë edhe ne.